Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Jozi i kërkon ndarjen Loredanës, ja çfarë ndodhi. Jozi dhe Loredana janë një nga çiftet më të komentuar gjatë qëndrimit në shtëpi dhe duket se kanë arritur në një pikë kritike në marrëdhënien e tyre. Në një video të publikuar së fundmi, dyshja shfaqen në një bisedë tejet të tensionuar dhe emocionale. Jozi, i prekur dhe i lodhur, i kërkon Loredanës të largohet nga ai. Ik o shpirt se jam ngopur, më shkatërrove, nuk mundem më. Ciao, më rri larg. Loredana e tronditur i përgjigjet, Si të të rri larg? Me sa duket, mes çiftit ka ardhur fundi.